Roma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titujt kryesor. Kryetari demokrat Lulzim Basha fton qytetarët në protestën e të shtunës, gjatë pasdites garanton se çadra nuk do të mbyllet deri në institucionalizimin e Republikës së Re. 2500 efektiv policie për mbarvajtjen e protestës së opozitës, edhe pse opozita ka garantuar për tubim paqësor, masa për mbarvajtjen e tubimit. Letra e komisionerit për zgjerim, mbështetje nga eurodeputetët, Kukan dhe Fleke Shtejnë, përgjegjësit janë të qartë, ose bëhet thirrje opozitës për protestë paqësore. Moneda europiane euro në pikjat arrin në nivelin më të ulët të 8 viteve të fundit, ekspertët tregojnë shkaqet. Presidenti amerikan paralajmëroni shefin e FBI të mos shpërndaj biseda të regjistruara. Trump mohon lidhjet mes tij dhe Rusisë, akuzat të fabrikuara. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në çadrën e protestës, teksa ftoi qytetarët në protestën e së shtunës, dha një mesazh të fortë, duke theksuar se të shtunën nis rrugtimi për themelimin e Republikës së Re. Gjatë pasdites Basha garantoi se çadra nuk do të mbyllet, por do të vijojë si qendrese e popullit deri në institucionalizimin e Republikës së Re. Të shtunën e 13 majit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e vlerëson si mbylljen e qendresës 3 mujore dhe fillimin e rrugtimit për themelimin e asaj që ai quan Republika e Re. Duke u përgjigjur zërave mbi mbylljen e çadrës me këtë protestë, Basha në bashkëbisedimin e pasdites sqaroi se çadra do të qëndrojë e hapur deri në institucionalizimin e Republikës së Re. Faleminderit për mbështetjen tuaj dhe t'ju garantojmë se betejë që kemi nisur nga ky shesh, në të cilën për 84 ditë qytetarët janë bashkuar e kanë qëndruar fort kundër arrogancës, kundër padrejtisë, kundër krimit dhe drogës, kundër abuzimit, kërcënimeve dhe presioneve, kanë qëndruar së bashku me kulturë dhe vetdije të lartë patriotike, qytetare dhe europiane. E tillë ka lindur kjo lëvizje, e tillë do të vërshoj nesër bashkimi më i madh i shqiptarëve në histori, sepse i tillë është shpirti i shqiptarëve europian, e tillë është Republika e Re europiane që do të linë nesër. Ndërsa më herët kreu demokrat tha se nuk do të hiqet dorë nga kërkesa e qytetarëve, të cilët tha se kërkojnë një qeveri të dalë nga votat e shqiptarëve dhe jo nga diktatura e krimit dhe e drogës. Mirë se vini, vlezër dhe motra, të rinje të reja, qytetar, nga jugu në veri, nga lindja në perëndim, nesër në orën 12, në sheshin e historisë, në sheshin e vlerave, në sheshin e të ardhmes tonë europiane. Në sheshin e protestës, ta kryetari i opozitës do të bashkojnë qytetarë nga i gjithë vendi, pensionistë, student, ish pronar të papunë, biznesmen dhe të zhgënjur, të cilët ai kjo qeveri ka mashtruar dhe braktisur. Strukturat e Partisë Demokratike, drejtuesit në qendër dhe bazë kanë lënë mënjan çadrën në bulevard, duke u fokusuar në takime me qytetarë për protestën e 13 majit. Porosia e Bashës për strukturat organizative është që pjesëmarrja të tejkalojë protestën e 18 shkurtit, ndërsa nesër pritet që protesta të përcaktojë edhe fatin e asaj që është quajtur çadra e lirisë dhe që qëndron e hapur prej 84 ditësh. Pas 84 ditësh në çadrën e protestës para kryeministrisë, opozita ka thirrur të shtunën në orën 12 një protestë masive në bulevard, sërish para selisë së qeverisë, si për shkallëzim të qëndrimeve. Protesta masive vjen pas dështimit të asaj të thirrur në kavaj dhe në një moment kur majoranca ka vendosur të shkojë vetme në zgjedhjet e 18 qershorit, pa pranuar qeverinë teknike, për të cilën Partia Demokratike dhe aleatët e saj protestojnë prej 12 javësh. Deputetët, kryetarët e degëve dhe strukturat janë angazhuar në takime me qytetarë, ndërsa udhëzimi kryetarit Basha është që protesta të tejkalojë për nga pjesëmarrja 18 shkurtin. Forumi rinor është angazhuar në gjithë Shqipërinë. Pjesë e përgatitjes janë trokitja derë më derë dhe ftesa ndaj çdo qytetari për të bërë pjesë e protestës. Është një kaos që prek çdo të ri shqiptar, është një kaos që prek çdo shqiptar sot. Zgjedhjet të lira dhe të ndershme do të zhvillohen në Shqipërinë e 2017 sepse rinia e sotme dhe qytetarët shqiptar nuk meritojnë një kthim pas ku zhvillohen zgjedhje fars dhe zgjedhje fasad. Për nga skenari, protesta është e ngjashme me atë të 18 shkurtit. Qytetarët do mlidhen rreth orës 11:30 në sheshin mes Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Bujqësisë.
Kryetari i opozitës Lulzim Basha, i shoqëruar nga të rinjt, do të marshojë nga selia blu në bulevardin Jeanne d'Arc për t'u bashkuar protestuesve në bulevard para Hotel Dajtit, ku bashkë me ta do t'i drejtohet sheshit para kryeministrisë. Në podiumin e vendosur para asaj që është pakzuar nga protestuesit si çadra e lirisë, do ngjiten qytetarë për të përçuar problemet e tyre, ndërsa mesazhet e fundit politike, bashkë me mënyrën se si do të vazhdojë protesta, do të jepen nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në rreth e krerët e degëve të Partisë Demokratike u kanë bërë thirrje qytetarëve të marrin pjesë masivisht në protestën e opozitës që do të mbahet mesditën e së shtunës në Tiranë. Në të njëjtën linjë, krerët e degëve kanë bërë thirrje për protestë paqësore. Degët e Partisë Demokratike në rrethe u kanë bërë thirrje qytetarëve t'i bashkojnë protestës së mesditës në Tiranë në emër të mbrojtjes së votës së lirë. Në Lezhë, kreu i PD lokale, Paulin Marku, garantoi se protesta do jetë paqësore. Çdo individi që është pjesë e kësaj proteste, e cila nuk përmbush veprimet paqësore demokratike, nuk është pjesë e Partisë Demokratike. Kreu i Partisë Demokratike në Elbasan, Aurel Bylikbashi, ftoi qytetarët të protestojnë në emër të ardhmes së fëmijëve të tyre. Të reflektoj për pak çaste dhe të mendoj se çfarë do ta pres atë, familjen e tij, Elbasanin dhe Shqipërinë në një sistem autokratik, si ai që kërkon të ndërtojë Edi Rama në Shqipëri. Ta harroj se cili nga ne mirëqenien dhe të ardhmen e sigurt. Vendi do të jetë në dorën e bandave të Edi Ramës. Nga Kuksi Arif Rexhmati konfirmoi se do t'i bashkohen protestës në Tiranë rreth 2000 qytetarë. Në orën 7:30 deri në orën 8 do të nisen të gjithë mjetet e organizuara për protestën paqësore në mbrojtje të votës lirë të demokracisë, e cila rrezikohet nga kthimi i neodiktaturës në Shqipëri. Demokratët në rrethe theksojnë se pjesëmarrja e qytetarëve në protestën e së shtunës do të jetë masive, ndërsa nisja do bëhet në mënyrë të organizuar nga çdo qytet i vendit. Policia e shtetit ka hartuar një plan të detajuar masash për të siguruar mbarvajtjen e protestës së opozitës në 13 maj. Në kryeqytet do të angazhohen rreth 2500 forca policie, ndërkohë që në gatishmëri do të jenë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat e Renea. Plot 2500 efektiv policie nga 6 komisariatet e kryeqytetit do të angazhohen për protestën e 13 majit, të organizuar nga opozita, ndërkohë që në gatishmëri për të ardhur në ndihmë forcave të rendit do të kalojnë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe reparti Renea. Në terrenin dhe mes protestuesve nuk do të mungojnë as agentët civil, ndërkohë që te qarkullimi rrugor ka marrë masa për shmangjen e trafikut në pikat hyrëse si pasojë e miteve që pritet të vinë nga rrethet. Por policia ka marrë masa edhe për sigurimin e paradës së komunitetit LGBT, të cilët do të zhvillojnë tubimin e tyre rreth orës 10 të paradites. Edhe këtë herë, siç ndodhi me protestin e fundit, veprimet e policisë do të monitorohen nga ekspertë huaj, ndërsa i gjithë tubimi do të filmohet. Donse opozita ka deklaruar se protesta do të jetë paqësore. Policia e shtetit ka marrë masa për të shmangur incidentet apo situatat e dhunës. Një ditë para protestës së opozitës së vendit, kryeministri Niko Peleshi u bën thirrje politikanëve që të bëjnë kujdes me mesazhet që përcjellin, ndërsa qytetarëve që të mos sakrifikohen pas 27 vitesh luftë për demokraci. Protestën e opozitës Peleshi e sheh si një të drejtë demokratike brenda normave kushtetuese. Një drejtë demokratike që opozita mund ta shfrytëzojë brenda normave kushtetuese. Me këto fjalë komentoi protestën e së shtunës në mesditë zëvendës kryeministri Niko Peleshi, ndërsa shtoi se nuk e kupton çfarë do të thotë kreu i Partisë Demokratike me fjalët Republikë e Re. Unë nuk e di se çfarë nuk kupton lideri i opozitës me fillimin e një republike tjetër, sepse unë besoj që një qeveri tjetër, një politik, pra një program i ri politik, një qasje re politike, kushdo qoftë ajo, nga opozita apo nga qeveria, vjen përmes edhe mandatohet nga populli. Një program i ri politik, le ta marketojmë si të duam, qoftë kjo një republike e re apo një republike vjetër, nuk mund të dalë dot nga mosbindja civile. Peleshi u bëri apel qytetarëve që të mos lejojnë të sakrifikohen pas 27 vitesh luftë për demokraci. Kemi lindur para 27 viteve një foshnjë e cila ende nuk është shumë e fortë, por të paktën është bërë 27 vjeç. Dhe kjo është demokracia. Demokracia parlamentare, demokracia liberale. Le të mos e sakrifikojmë tani. Ne si politikan të parët na takon të ngrihemi në nivelin e kësaj përgjegjësie historike dhe të jemi shumë të kujdesshëm në mesazhet që shpërndajmë në popull. Në lidhje me zhvillimet që mund të sjellë vizita e ndihmës sekretarit amerikan të shtetit, Peleshi tha se SBA dhe partnerët europian kanë inkurajuar partitë politike të marrin pjesë në zgjedhje, duke vënë demokracinë mbi çdo skenar partijak.
Pas ambasadës amerikane dhe disa ambasadat të tjera të akredituara në Tiranë kanë bërë të njëjtën gjë. Apel kanë drejtuar në websajtet e tyre ambasada franceze, ajo e Hollandës si dhe ambasada italiane. Ambasada hollandeze shkrua në websajtin e saj se partia më e madhe opozitare në vend ka bërë thirrje për një protestë masive kundër qeverisë në kryeqytetin Tiranë më 13 maj. Ambasada bën apel për të monitoruar mediat lokale dhe ndërkombëtare dhe të kujdesen të marrin të gjitha masat për të shmangur protestat dhe demonstratat politike. Ambasada kërkon edhe shmangjen e paradës së komunitetit LGBT. Ambasada e Francës ndërkohë u bën thirrje qytetarëve që të jenë vigjilentë në zhvendosjet e tyre brenda kryeqytetit gjatë ditës së shtunë, me arsye në një rreziku real për ngjarje të dhunshme. Edhe ambasada italiane ka njoftuar shtetet e saj që të tregojnë të kujdesshëm dhe të shmangin lëvizjet në bulevard ditën e shtunë si pasojë protestës së opozitës. 3 ditë më parë ishte ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ajo që do të njoftonte qytetarët e saj të qëndronin në shtëpi të shtunën, pasi protesta e opozitës mund të shndërrohej potencialisht në konfliktuale. Letrën e komisionerit për zgjerim Johannes Hahn drejtuar popullit shqiptar e mbështesin edhe deputetët e tjerë të Parlamentit Evropian Fleckenstein dhe Kukan. Në statuset e tyre në Twitter shkruhet se situata nuk është e mirë dhe se përgjegjësit janë të qartë, ndërsa OSBE ka bërë thirrje opozitës të zhvillojë në mënyrë të qetë protestën e së shtunës, duke kujtuar se në Shqipërinë e vitit 2017 nuk ka vend për dhunë. 2 eurodeputetët raportues për Shqipërinë, Knut Fleckenstein dhe Eduard Kukan, kanë mbështetur letrën e komisionerit Johannes Hahn drejtuar popullit shqiptar. Fleckenstein u shpreh se mbështet mesazhin e Hahn dhe pas diskutimeve të tij me përfaqësues të Shteteve të Bashkuara, u shpreh se situata e kishte lënë të mërzitur. Për Fleckenstein, përgjegjësit e kësaj situate që detyroi edhe komisionerin Hahn të shkruante një letër, janë të qartë. Një status të shkurtër në Twitter bëri edhe eurodeputeti Eduard Kukan, ku shprehet se mbështet plotësisht komisionerin Hahn dhe letrën e tij drejtuar shqiptarëve. Një reagim ka ardhur edhe nga OSBE, ku i bëhet apel opozitës si protestën e së shtunës ta kryejë në mënyrë paqësore. E drejta për të mbledhur në mënyrë paqësore është një prej themeleve të demokracisë. Në Shqipërinë e vitit 2017 nuk ka vend për dhunë, shkruhet në Twitterin e OSBE në Shqipëri. Më herët ambasadori i OSBE, si dhe ata të SBA dhe BE, zhvilluan një takim me ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj. Analistët Lutfi Dervishi, Gledis Gjipali dhe Fitim Zekthi kanë thënë për Ora News se letra e komisionerit Johannes Hahn drejtuar shqiptarëve ishte një goditje për Partinë Demokratike. Letra theksonte se integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian mund të ketë probleme. Sipas analistëve, zgjidhja mund të ketë, por ose do të vijë duke shkelur kushtetutën, ose do të vijë pas zgjedhjeve të 18 qershorit. Letra e komisionerit Johannes Hahn ishte shumë e ashpër në drejtim të Partisë Demokratike. Analistët Lutfi Dervishi, Gledis Gjipali dhe Fitim Zekthi mendojnë se pas kësaj letre, integrimi i Shqipërisë në Europë do të ketë probleme, pasi pas zgjedhjeve të cilat do të zhvillohen pa opozitën, vendi do të jetë i paqeveritshëm. Pavarësisht qëndrimit të opozitës, për cilën thotë që e respektoj si vendim të shpreh keqardhjen për zgjedhjen jashtinstitucionale, zgjedhjet duhen bërë. Nuk besoj se ka lënë shumë hapësirë për ta lexuar ndryshe. Duhet të lexuar ashtu siç është. Nuk gjej në asnjë moment ndonjë paqartësi ose ndonjë ambiguitet apo ndonjë moment ku ti mund të thuash se çka ka dashur të mes tekstit. Dhe e fundit, që mendoj që është shumë e rëndësishme, në fund thotë që nga Komisioni Evropian vazhdimisht kanë thënë që konflikti politik i brendshëm po mban peng vendin në rrugën drejt BE-s. Aty ishte një gjë, themi, e interpretueshme, e komentueshme, por që lënte një dritë jeshile për të thënë që pavarësisht konfliktit politik apo krizës politike, perspektiva do të ndihmojmë Shqipërinë për të afruar në Bashkimin Evropian. Kjo letër tregon që do ketë pasoja për procesin e integrimit të Shqipërisë dhe disa prej liderëve politik duhet mbajnë përgjegjësitë përkatëse për këto vonesa, për këto goditje që i jepen ndaj procesit. Unë mendoj se letra ishte një letër shokuese për opozitën, por një letër që nuk zgjidh asgjë, një letër problematike në gjykimin tim sepse duke thënë që gjitha zgjidhjet janë e zauruar dhe tani nuk ka më zgjidhje tjetër, vetëm se të futim në zgjidhje në mënyrë të njëanshme, zoti Han ka shkaktuar një problem edhe më të madh. Pra ka prerë çdo shpresë të mundshme për një zgjidhje politike për të patur zgjedhje me 2 palët. Është një letër që fajson egërësisht njërën palë, bën Partinë Demokratike përgjegjëse për gjithçka dhe i thot popullit shqiptar që braktisni këtë parti. Kjo është gjëja më e gabuar që mund të bëjë një komisioner i Bashkimit Evropian, mendoj, në këto kushte. Edhe nëse do të ketë një zgjidhje, kjo do të vijë duke shkelur kushtetutën e vendit, ose përndryshe mund të vijë pas zgjedhjeve të reja. Ka një vit kuqe e cila në një farë mënyrë është kushtetuta. Kjo vijë është kaluar tani dhe vjen çështja që marrëveshjet politike do të bëhen ndoshta edhe duke cënuar kushtetutën. Afatet ligjore kushtetuese nuk lejojnë, por
marrëveshje politike gjithmonë ka dhe ka pasur dhe më përpara, të cilat i kanë tejkaluar pengesat kushtetuese ligjore me thirrjen e komisionerit Han për mos cënuar procesin zgjedhor, pra duke nxjerrë një problematik tjetër që duhet adresuar, të bën të kuptosh që do të ketë mundësi për zgjidhje dhe mbas zgjedhjeve. Ne që tani e dim që integrimi i Shqipërisë Bashkimit Evropian është ndalur, është penguar, ka mbetur në etapa të vështirë për të rikuperuar shpejt. Zgjedhjet në mënyrë të njëanshme dhe prodhimi i një opozite artificiale do ta bëjnë këtë vend të paqeverisëm, do të kemi një zhbalancim të plotë të ndarjes pushteteve dhe kësaj nuk mund të bëhet fjalë fare për një qeverisje normale apo demokratike të vendit. Kësaj nuk do kemi asnjë shans, sadopak të vogël, që ne të përshpejtojmë integrimin në BE. Komisioneri Johannes Hahn në letrën e tij shpreh të keqardhjen për vendimin e Partisë Demokratike për të bojkotuar zgjedhjet, por theksoi se ato duhet të bëhen. Kryeministri Edi Rama akuzoi Partinë Demokratike se po dëmton marrëdhëniet e Shqipërisë me partnerët ndërkombëtar. Nga Lezhë, ku zhvilloi një takim me votuesit për herë të parë, kreu i qeverisë sqaroi se arsyeja kryesore është frika e opozitës nga drejtësia e pastër. Partia Demokratike po dëmton marrëdhëniet e Shqipërisë me Europën dhe partnerët ndërkombëtar. Kështu u shpreh kryeministri Edi Rama në Lezhë, ku zhvilloi një takim me votuesit për herë të parë, duke shtuar se PD është arrestuar kundër faktorit ndërkombëtar pasi frikësohet drejtësisë. I keni dëgjuar se si u vërsulen të gjithë miqve dhe partnerëve të Shqipërisë. E patë se si Bashkimi Evropian ju foli hapur dhe troç të gjithë shqiptarëve, duke u bërë thirrje qytetarëve pa dallim që të vazhdojnë përpara dhe të marrin pjesë në zgjedhjet e 18 qershorit. Ata janë gati ta prishin Shqipërinë me të gjithë miqt për një arsye shumë thjesht, sepse ata kanë frikë nga drejtësia, por pa një drejtësi të drejtë Shqipëria nuk bëhet dot antare e Bashkimit Evropian. 18 qershorit, tha kryeministri Rama, është dita që do ta ndajë Shqipërinë nga e shkuara dhe politika e Baltës. Ata e dinë shumë mirë që duke bllokuar vettingun dhe duke dalë hapur në mbrojtje të prokurorëve të gjykatës korruptuar, nuk mund të shkojnë as te demokratët më të flakët dhe t'i thonë na jepni votën. Prandaj nuk duan as zgjedhje, sepse nuk duan drejtësinë. Ndërsa ne i duam zgjedhjet në 18 qershor në radhë parë për të vendosur më në fund drejtësinë. Teksa u bëri thirrje të rinjve që votën e tyre t'ia besojnë Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama tha se forca politike që ai drejton nuk do t'i ndalë përpjekjet për të bërë shtet. Përmes një deklarate të përbashkët, të gjitha komunitetet fetare në vend shprehin shqetësimin për ngërçin politik të krijuar në vendin tonë dhe retorikën e erdhunshme në media. Komunitetet fetare kërkojnë që partitë politike, mazhoranca dhe opozita të ndërtojnë ura dhe jo mure dhe të punojnë për të mirën e përbashkët. Besimet fetare kërkojnë bashkëpunim mes palëve për të garantuar një proces parazgjedhor dhe zgjedhor transparent dhe gjithëpërfshirës. Komunitetet fetare në Shqipëri, komuniteti mysliman, kisha ortodokse autoqefale, kisha katolike, kryegjyshata botërore bektashinjve dhe vëllazëria ungjillore kanë shprehur shqetësimin në lidhje me ngërçin politik të krijuar në vend. Përmes një deklarate të përbashkët, komunitetet fetare nënvizojnë shqetësimin për mungesën e dialogut politik dhe të vullnetit për dialog për zgjidhjen e ngërçeve, sidomos për çështjen e zgjedhjeve, për retorikën e dhunshme dhe për çmuesi që përcillet në media. Nisur nga këto problematika, komunitetet fetare ftojnë partitë politike, mazhorancën dhe opozitën të dialogojnë për të ulur tonet e retorikës së dhunshme dhe për çmuesit dhe për ndërtimin e urave dhe jo të mureve. Duhet një dialog i sinqert i bërë në shumë nivele duke përfshirë sa më shumë aktor dhe faktor. Keni përgjegjësi përpara popullit dhe duhet të mendoni për të qysh nga dita që keni marrë përsipër të hyni në politikë. E mira e popullit është synimi juaj madhor për garantimin e një procesi parazgjedhor dhe zgjedhor transparent dhe gjithëpërfshirës. Në mënyrë të veçantë, sidomos u bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të mos bien pre tundimit të shitblerjes së votës apo të votimit në kërcënimin për vendin e punës, që është buka e fëmijëve. Edhe në studion e Ora News, muftiu i Tiranës Ylli Gura i bëri apel presidentit dhe opozitës të qëndrojnë në nivelin e shtetarëve shërbyes dhe t'i vihet fre retorikës së urrëties. Duhet dhe është me vend bërja thirrje
klasës politike, qoftë maggioranca e cila drejton dhe ka përgjegjësinë drejtimit vendit, po qoftë dhe opozita apo minoranca e cila njëherë i ka dhe përgjegjësitë e të paturit në këtë vend stabilitet, e të paturit siguri. Unë gjykoj mëse me vend dhe të duhur thirrjen tonë çdo qytetari i Republikës, çdo besimtar i musliman apo të krishterë që të mbjellim sigurinë, të mbjellim paqen, të mbjellim shpresën dhe jo dhunën, jo urrëtitjen. Ky është reagimi i parë i komuniteteve fetare pas ngorçit politik të krijuar për 3 muaj radhazi, duke dhënë mesazhe për bashkëpunim dhe dialog, që do të ndihmonte sipas tyre qytetarët dhe vendi në aspiratën e integrimit të Bashkimit Evropian. Pasi shprehin bindjen që kjo deklaratë do të ndikojë në zgjidhjen e situatës politike, komunitetet fetare e mbyllin komunikimin me lutjen për të ardhmen dhe mirëqenien e vendit tonë. Pas letrës së ndjesës që shkrimtari i njohur shqiptar Ismail Kadarej dërgoi ambasadores Romana Vlauti, një tjetër ndjesë në emër të shqiptarëve i është bërë ambasadores. Bëhet fjalë për Aleancën Gjinore për Zhvillim, e cila përveç se i kërkon ndjesë ambasadores për shkrimin denigrues të kastriot myftarit, i bën thirrje mediave të mos botojnë shkrime që nxisin urrëtie. Aleanca Gjinore për Zhvillim ka dalë në mbrojtje të ambasadores së Bashkimit Evropian në Tiranë Romana Vlautin, pas shkrimit të kastriot myftarajt, ku është përdorur një fjalor denigrues dhe fyes. Nëpërmjet një deklarate për shtyp, gratë i kanë treguar mbështetjen ambasadores dhe kanë dënuar gjuhën e përdorur ndaj saj. Nuk ja kemi borxh askujt, ne shqiptarët të lexojmë në gazeta shkrime të tilla, të cilat janë faqe turpi e të zeza të shtypit shqiptar. Po, Romana Vlautin është një grua e mençur dhe e hishme, dhe ajo ecën si t'i doj qefi. Mirë, po kjo shqetëso kastriot myftaraj e ndonjë tjetër dhe e bën që të përdor këto dy veti të adhurueshme si armë mediatike kundër zonjës Vlautin, sepse kështu ndërsheku janë masakruar gratë për bukurinë dhe mençurinë e tyre. Gratë apelojnë që media të mos botojë të tillë artikuj që nxisin urrëtien dhe denigrimin. Kemi gjithashtu një kërkesë shumë të rëndësishme ndaj mediave shqiptare të mos publikojnë artikuj apo komente që nxisin gjuhën e urrëties dhe dhunës. Pasi mediat shqiptare kanë përgjegjësi publike në edukimin e qytetarëve shqiptar me gjuhën e tolerancës dhe mirëkuptimit. Deklaratës janë bashkuar dhe ministrat e kabinetit qeveritar, si dhe zëra të njohur në mbrojtje të drejtave të grave. Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori kryebashkiakun e Imarës, Jorgo Goro, si dhe 3 punonjës të tjerë të kësaj bashkie në akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Dëmi i shkaktuar nga akuzimet e tyre shkon në 76.4 milion lekë. Kryetari i Bashkisë Imar, Jorgo Goro, dhe 13 punonjës të tjerë të këtij institucioni janë kallëzuar në prokurorinë e Vlorës nga kontrolli i lartë i shtetit, pasi kanë shkaktuar një dëm ekonomik prej 76.4 milion lekë. Gjatë auditimit të kryer në Bashkinë Himar dhe ish komunat Lukov dhe Horvranisht për periudhën 1 korrik 2014 deri më 31 dhjetor 2016, KLSH ka konstatuar shkelje në fushën e menaxhimit dhe zbatimit të buxhetit lidhur me likuidimin e pagesave për punë të pakryera, në fushën e procedurave të prokurimit publik, në zbatimin e punimeve si dhe në fushën e tatim taksave. Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë kryetarin e Bashkisë Imar Jorgo Goro, drejtorin e planifikimit, zhvillimit dhe kontrollit të territorit, drejtorin e shërbimeve dhe mirëmbajtjes, përgjegjësin e zyrës juridike, 3 antar të njësisë artimit të dokumenteve të tenderit, 6 antar të komisionit vlerësimit të ofertave dhe 2 mbikëqyrës punimesh, nën akuzën shkelje barazisë pjesëmarrësve në tender apo ankande publike, si dhe shpërdorim të detyrës. Kontrolli i lartë i shtetit i ka rekomanduar Bashkisë Imar disa masa me karakter organizativ, me qëllim eliminimin e praktikave me impakt negativ në buxhet, si dhe masa për shpërblimin e dëmit ekonomik të shkaktuar në vlerën totale 76.4 milion lekë. Shefi i Komisariatit të Policisë të Pelenës, Roland Zhapa, dhe specialisti i zonës Fezdo Meçe kanë arritur që të dalin nga vendi ku ishin bllokuar në pikën më të lartë kanjoneve të Nivicës. Ata humbën kontaktet pas kontrolleve në zonën e thellë në kuadër të evidentimit parcelave me kanabis. Në videon që Ora News ka siguruar ekskluzivisht, dy zyrtarët e policisë duke në gjendje të mirë shëndetësore. Ora News ka siguruar pamje ekskluzive të momentit kur shefi i rendit të policisë të Pelenës, Roland Zhapa, dhe oficeri i policisë Fezdo Meçi shpotohen nga maja e një prej kanjoneve më të lartë të Nivicës që ndodhet në fshatin Proganat Kurveleshit.
Pamjet që kanë mbërritur në Ora News tregojnë pikërisht momentin kur mjekët kanë dhënë ndihmën e tyre për 2 punojësit e policisë të bllokuar në malet e thella të Nivicës prej mbrëmjes së dieshme, duke kaluar natën atje. I pari që u shpëtua ishte oficeri Fejzo Meçi, i cili u nënshtrua menjëherë kujdesi shëndetësor. Më pas policia arriti të nxjerrë dhe shefin e rendit policisë të Pelenës Roland Zhapa. 2 zyrtarët e policisë kishin dalë për inspektim në zonë në kuadër të operacionit për parandalimin e mbjelljes së parcelave me kanabis. Më herët përpjekjet për të shpëtuar me helikopter, por edhe me ndërhyrjen e forcave Renea kanë dështuar, ndërsa është dashur ndërhyrja e policisë dhe banorëve të zonës të cilët e njihnin terrenin. Ata kanë ushtruar kontroll në këtë territor, por nuk kanë konstatuar bimë narkotike të kultivuara.